Kryeministri Edi Rama ka zjedhur një takim me qytetarë të korqës për të kërkuar ndjes për fjallorin e përdorur gjatë seansave të sejnteve në parlament. Ju gëjnë ndjes për mëkatet tonat dhe të tejntes, sepse e gjenë gjua dhe shprejen kush fleve i shenin gëdhjet me pleshtë. Ditën e jinte, duham zduham, shkojmë dhe futemi të ajo kasolja i shenve. Kështu që duham zduham përzimi dhe ne me ta, edhe nga njerë dukemi dhe ne si ata, po një gjështë e sigurët. Ne nuk jemi si ata. Ne jemi ndryshe. Duke zbuluar për herë të parë, sloganin për zidjet vendore të qeshorit, bashkia që duham Sot, e gjithë vëmendja për ju, Rama konfirmoj emrin e krye bashkja ku të po, korqës o filo edhe për një mandat tjetër. Këtë të rinë punë edhe të i marri shënim këto vredje, po na duhet të përca kokë. Ndërko më herët, në një takim e studentet e ekselent në korë, ram që rama bërithirje që të luftohet symptomat. për heqin e pedagogve sharlatan nga universitetet e vendit. Janë bledhur disa pedagogë, kërkojnë abërgimin e ligjit, dhe e thonë të ndalet denigrimi i profesoratit. Kush po e denigronë profesorate? Thelbi është të ndahen pedagogët e ndërruar dhe të respektuar, nga sharlatanët. Kreu i qeverisë Rama u premtoj qytetarve të korqës në dërtimin e një materniteti të ri, por edhe të një stadiumi modern.